Albin Kurti është kampioni i procesit elektoral të 7 qershorit për numrin e votave të marra krahasuar me krejt kandidatët që ishin pjesë e kësaj gare. Ai mori besimin e 324.329 kosovarëve. I dyti që është bashkëpartiaku i tij në lëvizjen vetvendosje, Glauko Njufca, mori 264.331 vota, që janë 59.998 më pak, por kryetari i vetvendosjes nuk i kishte ditën e as rezultatin më të mirë në karrierën e tij politike më 7 qershor. Në fakt në këtë datë ai zbriti veten në pozitën e tretë, krahasuar me të arriturat e tij personale elektorale në 2 palëzgjedhje të mëhershme. Rezultat më të mirë se kësaj radhe ai pati edhe më nën shkurt 2025. Atëherë pati marrë 337.791 vota ose 13.462 më shumë se më 7 qershor 2026. Rekordin e mban procesi 28 dhjetorit 2025, kur Kurti fluturoi me shifrat më të larta të gjitha kohrave për të dhe çdo qoftë tjetër në Kosovë, duke glabëruar numrin magjik prej 403.521 votave. Krahasuar me këtë arritje të 6 muajve më parë, shefi i vetvendosjes më 7 qershor ra për 79.192 vota. Kjo bie 19.62% më pak se në dhjetor 2025. Rënja e Kurtit në raport me vetveten ishte pak më e lehtë se ajo e partisë, kur krahasohen të dy këto procese elektorale. Lëvizja vetvendosje ka fituar 382.866 vota më 7 qershor 2026, kundrejt 487.077 votave që kishte marrë më 28 dhjetor 2025. Diferenca është 104.211 vota më pak, që përkthehet në një rënje prej 21.40%. Sa i përket raportit të votave të Albin Kurtit me votat e partisë së tij në zgjedhjet e 28 dhjetorit 2025, ai kishte marrë 403.521 vota, ose 82.84% të totalit prej 487.077 votash të vetvendosjes. Diferenca mes votave të tij dhe partisë ishte 83.556 vota. Në zgjedhjet e 7 qershorit 2026, Kurti ka marrë 324.329 vota, që përbëjnë 84.71% të totalit prej 382.866 votash të vetvendosjes. Diferenca mes votave të tij dhe atyre të partisë ishte 58.537 vota. Krahasuar me zgjedhjet e dhjetorit 2025, pesha e votave të Albin Kurtit brenda elektoratit të vetvendosjes është rritur 1.87 përqindjeje nga 82.84% në 84.71%, megjithse si ai ashtu edhe partia kanë regjistruar rënje të numrit të përgjithshëm të votave.